Liderët e partive, Lëvizja Besa, Alternativa, Alianca për Shqiptarët dhe Lëvizja Demokratike, si dhe këshilltari i kryeministrit të Kosovës Bekim Qoku, nënshkruan deklaratën për pjesëmarrje të përbashkët në zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe presidenciale. Deklarata u nënshkrua nga Bilal Kasami, Afrim Gashi, Izet Mexhiti dhe Bekim Qoku. Nga sot, koalicioni i ri i këtyre partive do të quhet Vlen. Arben Taravari, si kandidat për president i opozitës shqiptare, tha se nuk duhet përmendur emra partish, por duhet quajtur Lëvizja, sepse ky bashkëpunim do të bëjë ndryshim historik në blokun shqiptar. Ne do të bëjmë betejën politike me një sistem të kalbur 22 vjeçar, e cila i mërgoj shqiptarët, i nënçmoj shqiptarët, në çdo aspekt i prishi dhe i shkatroj të gjithë sistemin e vlerave që ekzistonin te shqiptarët. Prandaj, kundërshtari jon është sistemi i kalbur, kurse ne jemi opozita e bashkuar. Në të cilën opozit po e përsëris, s'duhet përmendim as pak më emra partish, emra individësh, po ta themi thjesht Lëvizja po vjen, dhe Lëvizja do ta sjellë ndryshimin në 8 maj, kurse në 24 prill besoj se gjithë bashku dhe ta bëjmë uvertirën prologun në fitoren e madhe që na pret. Bilal Kasami tha se ndodhemi në një moment të rëndësishëm historik. Moment ky që do të bëhet ndryshim i shumë pritur. Prandaj bashkimi i ASHS me Len, ja Vlen, dhe se të gjithë po vulosim një të ardhme plot shpres, të ardhme me rrugë të vetme bashkimin Europian, tha ai. Ky është moment në të cilin ndodhi ndryshimi, me të cilin e mira e mund të keqen, shpresa fiton dëshpërimin, dhe ardhmëria nga duart e oligarkëve kalon në duart e qytetarëve. Të gjithë kërkojnë dhe këtu vlerësojmë si a vlen ky ndryshim. Sot këtë ditë edhe më madhështore e bën hapi i zotëri Arben Taravari, i cili me Aliancën për Shqiptarët po bëhet aliat i vërtet i gjithë shqiptarëve. Afrim Gashi, në fjalën përshëndetëse, sot tha se kjo ditë është e madhe dhe tha se ka filluar një uragan fitoresh më 8 maj. Ai më tej shtoi se koalicioni tani më është i plot dhe bashkimi i ASHS dhe bashkimi i blokut opozitar e ka tmerruar dhe Vučićin. Më shumë se kaq, më vjen mirë që edhe kjo ngjeshje e koalicionit po ndodh në një ditë tjetër të rëndësishme të historisë sonë. Pas 28 nëntorit të flamurit, po ritakohemi në 17 shkurtin e pavarësisë së Kosovës. Dhe me që jam kosovari vetëm spaku për nga rënjët në këtë koalicion, sot në jemi nderuar në që në këtë datë, kaq të madhe të historisë më të re kombëtare, jemi përsëri këtu për ta vullosur një dakordim të përmasave kombëtare. Fjallën e mori dhe Izet Mexhiti, cili theksoi rëndësinë e kësaj dite, pra rëndësinë e këtij bashkimi dhe bashkimin e opozitës shqiptare. Ky bashkim nuk është i plot nëse më 8 mars nuk dhe bashkangjitet nëna shqiptare, motra shqiptare, femra shqiptare. Nëse këti bashkimi nuk dhe merë flagadonin me 11 mars studenti shqiptar, rinia shqiptare, që me 24 prill, ne do të dëshmojmë dhe demonstrojmë që ky shtet ka dy shumica dhe 10 pakica dhe ne si shumicë e dytë kemi kapacitet intelektual njerëzor që të garojmë për president të këtij shteti me Zotin Taravari. Bekim Qoku, këshilltari kryeministrit Albin Kurti për Republikën e Maqedonisë së Veriut, ka theksuar se ndryshimi në Republikën e Maqedonisë së Veriut do të ndodh ashtu siç ndodhi në Kosovë. Për çdo ditë ne shohim që Maqedonia e Veriut është kthyer në një shtet ku qytetarët e saj nuk i mban më vendi, po ikin masivisht, braktisin trojet e tyre dhe për të mos u kthyer më kurrë. Qytetarët shqiptar nga kushtet e rënduara për jetesë janë të prekur dy fish, sepse dy fish është dallimi edhe jeta e keqe këtu.
Ndër pikat kryesore të këtij bashkimi janë integrimi në Bashkimin Evropian, lufta kundër krimit dhe korrupsionit, barazia e plot mes dy popujve shumic në vend, hartimi i strategjisë nacionale për kthimin e trurit në vend, arsimi, shëndetësia e kështu me radhë.